Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Para e Pasuri. Vetëm 10% e familjeve shqiptare arrin që të kursejnë për moshën e pleqërisë. Është kjo një dhënë e cila epet nga raporti i fundit i Bankës Botërore dhe që dëshmon që në shoqëri dhe në vende si Shqipëria me një popullsi relativisht të re, tarish të kursesh për pleqërinë është një gjë pothuajse e pazakont. Dhe nuk bëhet fjalë vetëm për arsye kulturore apo çështje dëshire, janë disa faktorët që ndikojnë në një trend të tillë. Dhe kjo bën që në finale të gjithë pensionistët më pas të presin me syt nga qeveria për të marrë një shpërblim, siç ishte ai i pak ditëve më parë ku kryeministri Rama njoftoi edhe shpërblimin për 6000 lekësh të rinj për pensionistët për këtë fundvit apo të shpresojnë edhe në rritjen e pensionit. Ndjeki materialin e përgatitur e më pas rikthehemi në studio për diskutuar. Vendet me popullsi relativisht të re, ku përfshihet edhe Shqipëria, e konsiderojnë të pazakont të kursejnë për moshën e pleqërisë. Banka Botërore, duke ju referuar Global Findex vitit 2014, në një studim të fundit të saj vëren se vetëm 10% e familjeve në Shqipëri kursejnë për moshën e pensionit. Për pjesën ndërmuese arsyet janë financiare. Pagat e ulta dhe vështirësitë e jetesës së përditshme nuk të lën kohë të mendosh për të ardhmen. Çfarë kursejnë po? Siguracioni kjo është. Tjetër përveç sigurimeve? Ishin në një skem? Jo, skemi fare. S'kam hiç asgjë, vetëm pensionin. Pse? Pse? Po se s'kisha mundësi, a kisha mundësi, të rroga a kishte. Tashi, presim, me shpresë në majnë, kalon majtë po në majtë. Në mundësi që kam, përpiqem. Me ato rrogë, me ato rroga që kemi pasë me pensionin, e kursesh, ajo nuk të del me hangër. Kjo moshë që kemi ne tashi nuk do rrije gjithmonë, dhe vjen një moment që nuk do të jemi taftë të zotërojmë punën dhe çdo që është i nevojshëm që të punojmë për sot që si thot një shprehje, që të mbjellësh do korrësh. Të rriturit me të ardhurat ulta kanë shumë gjasa për të përballur me mungesën totale të kursimeve pas daljes në pension. Në vendet e varfra zakonisht jo më shumë se 8% e familjeve mendojnë të kursejnë për pleqërinë. Në një pagë minimale 220.000 lekë, po prapë nuk mund të bëhet fjalë për të pasur skema me për të kontribuar apo për të menduar për se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Sipas gjithë studimeve bie që rreth 160.000 lekë mund të jetë minimumi jetik, ndërkohë ne kemi pagën minimale 220.000 lekë dhe nga ky lloj raporti kuptohet fare mirë se në çfarë gjendje neve jemi për të menduar se çfarë do të vendosim për në të ardhmen. Pra nuk është se kemi ndonjë shpresë. Nuk kanë mundësi të mëdha, por gjithsesi duhet të gjejë mundësitë vetë për të vënë diçka më njëanë për pensionin. Thash, kjo është duhet të bëhet mënyrë të jetuari, mënyrë të menduari, pjesë e stilit të jetesës dhe pjesë e zgjidhjes së problemeve të së ardhmes për secilin. Studimi sheh një lidhje më të madhe që vendet me popullsi të plakur kanë më shumë prirje të kursejnë për moshën e pensionit. Përqindja të rriturve të cilët kursejnë për moshën e vjetër është 22% në Bielorusi, 18% në Ungari dhe 15% në Federatën Ruse. Por në vendet me popullsi relativisht të re, kursimet për pension janë relativisht të pazakonta. Vetëm 5% të rriturve në Republikën e Kirgistanit dhe vetëm rreth 10% në Shqipëri dhe Turqi kursejnë për moshën e vjetër. Por për ekspertët, Shqipëria ka disa specifika që janë bërë përcaktuese për nivelin e ulët kursimeve për moshën e pensionit. Shqiptarët vinë nga një shoqëri ku tërësisht të rishpërndarse, ku edhe detyrimet kontributive zgjidheshin nëpërmjet programeve shtetërore dhe jo si iniciativë dhe si projekt individual. E dyta, gjatë këtyre 25 viteve të tradicionit, ne kemi pasur një nivel shumë të lartë papunësie, nivel shumë të lartë varfërie dhe përgjithsisht qytetarët kanë qenë në presionin e zgjidhjes së problemeve të çastit të ditës, se sa të mendonin për perspektivën e tyre. Nga ky lloj anketimi që është realizuar, duhet të kenë shpëtuar një pjesë e mirë atyre që jetojnë nëpër fshatra. Imagjinoni një pjesë e mirë e tyre, nuk bëhet fjalë më për të pasur të kalojnë muajin, jo më të mendojnë për posa saj. Pjesa dërmuese atyre që nuk kontribuojnë fare edhe në skemat aktuale, i takojnë këtyre kontingjenteve. Plakje e popullsisë në rajonin e Europës Qendrore dhe në Ballkan po çon rënje të ardhurave për skemat e pensioneve. Duke qenë se ne vazhdojmë që jemi në një lloj ndryshimi permanent në skemat e ndryshme të pensioneve, nuk krijohet dhe besimi. Në çfarëdo rrethane dhe me cilindo nivel të ardhurave, është e pajashtuar të mos mendohet për nesër. Është dhe çështje kulturore, pasi gjatë gjithë jetës së vet një person mund edhe të ketë momente të mira, vite të mira në të cilat mund të heq diçka më njanë. Po është e vërtet, duhet të jetë ky 10%. Ne kemi një kulturë shumë të ulët kontributive si shoqëri. Ndaj Banka Botërore sugjeron se politikë bërësit duhet të gjenë mënyra të reja për të kujdesur për të moshuarit. Kriza viteve 90 dhe ajo 2008-s kanë bërë që rajonit të braktiset nga moshat e reja. Ne jemi të pasigur për të nesmen, jo më për të dalë në pension.
duke mos treguar edhe asnjë lloj vëmendje ndaj shtresave të cilat janë në nevojë, janë në minimumin e tyre. Pra nuk kemi ndihmën ekonomike, ne vazhdojmë që ta kemi në kuotat që kanë qenë këtu e 4 vjet përpara. Pensionet nuk janë rritur, sepse nuk mund konsiderohet indeksimi i tyre, nuk mund konsiderohet më një rritje. Kemi pasur një shkallë të lartë informaliteti të ekonomisë dhe të tregut të punës dhe ka munguar, si thua, përgjithsisht presioni publik për të nxitur njerëzit që të zgjidhin në një mënyrë kontributive çështjet e të ardhmes së tyre. Në përgjithësi ekziston një nevojë për të rritur kursimet e daljes në pension në rajon. Kursimet e ulta mund të rrisin në vulnerabilitetin dhe të krijojnë një ekspozim më të lartë ndaj krizave të mundshme, vënë në dukje Banka Botërore në analizën e saj. Por për më shumë të moshuar shqiptar, ky rrezik tashmë është materializuar në realitetin e tyre të përditshëm. Pensioni ju del? Pensioni edhe më del në më tepër. Sa merrni ju? 147. 147 në muaj. Jo, unë marr çik më shumë. Sa 190. Mjaftueshëm është të dy fishohet. Ato mund të rregullohen me shtimin e prodhimit bruto të ekonomisë dhe gradualisht edhe me përmirësimin e pensioneve, dhe pa prodhim s'ka shpërndarje. Skemat aktuale të pensioneve sigurojnë kthime të ulta në pleqëri. Ndaj pensionistët do duhet të punojnë më gjatë, sugjeron Banka Botërore. Gjatë reviteve të fundit, pensionet janë indeksuar, e thënë ndryshe, janë arritur pa aq sa çmimet e konsumit, duke mos janë në vetvete një rritje reale. Qeveria ka premtuar vitin arshëm një rritje 3% të pensioneve dhe një shpërblim prej 6.000 lekësh për festat e fund vitit, që do të jetë edhe dhurata më e shpejtë për ta. Për vitin e ri është më së mjaftueshëm, se është për vitin e ri, nuk është për gjithë vitin e ri. Për ne pensionistat vetë. Se ne ham pak. Don rrugti na e shtoi, na e bëri 60, se në fillim tan 20 edhe u mërzitëm. Ato para dojnë blejmë ilaçet. Nuk është e mjaftueshme se edhe, por që është një veprim i dobishëm. Po ta llogarisësh që po i jap po i jep si vjet dhe se ke dhën 4 vjet me radhë, i bie rreth 20.000 lekë. I uroj një vit të mbarë shqiptarve. Jam në studio me Ali Eminin, zëvendës drejtori përgjithshëm i Institutit Sigurimeve Shoqërore. Zoti Emini, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit dhe ju për ftesën. Lajmi më i mirë ditëve të fundit, paktën për pensionistët, është shpërblimi prej 6.000 lekësh. E kanë pritur mirë, edhe nga ekspertët është përshëndetur, të paktën si juam nga inserti. Ndërkaq, do t'i lutesh grafis që të na vendosin në LED edhe grafikun numër 1, kështu së bashku zoti Eminin e mund të komentojmë edhe mënyrën se si qeveria ka dhënë shpërblime në vite për sa i përket pensionistëve për fund vit. Shohim që në vitin 2010-2011 ka qenë zero shpërblimi që kanë marrë pensionistët, pas një para për ta. Në vitin 2012 kemi një 2000 lekë të rinj, cilët janë dhënë siç nga qeveria për shpërblim. Në 2013, kujtojmë vitin zgjedhor, ka qenë zero shpërblimi për pensionistët. Në 2014 ka qenë një shpërblim i diferencuar, 2000 lekë ka qenë për pensionistët e thjeshtë dhe 3000 lekë të reja për kryefamiliarët. Në 2015 ka qenë 2000 lekë të reja dhe në 2016 6000 lekë të reja vendimi pak ditëve më parë. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka filluar me procedurat e shpërndarjes, cila do të jetë skema që do të aplikohet këtë vit. Po, për ta shtyrë dhe pak më përpara, shpërblimi i parë për pensionistët është dhënë në vitin 2003 dhe ka qenë 3500 lekë për ata që jetojnë në qytet dhe ata 1500 për ato pensionistë që jetojnë në fshat. Pastaj ka pasur një pauzë 2 vjet prapë dhe në vitet 2006, 2007, 2008 është një shpërblim 5000 lekë të reja për çdo person dhe natyrisht mbas vitit 2010 kemi këtë paraqitje. Unë e quaj një mas mjaft të rëndësishme, mjaft mirë të qeverisë. Kjo nuk është një shpërblim që përballohet nga kontributet e personave juridik dhe fizik, është një financim totalisht buxhetor, të cilën Instituti i Sigurimit Shoqëror ka filluar ta zbatojë. Sot janë miratuar në Këshillin e Ministrave aktet. Natyrisht, ato po zbardhen, si që thebi neve, dhe me njëherë instituti në këto dy ditë pushimi do të filloj të gjeneroj ose të kaloj në logarit të çdo pensionisti shpërblimin prej 6.000 lekësh. Ata të cilët e marrin pensionin e tyre në bank, me kartë, do ju vijë automatikisht në logari. Do të sqaroj diçka mollësisht dhe të falenderoj për këtë gjë. Atëre, natyrisht që ditë në hënë dhe të marrë do të bëjnë gjithë veprimet për financimin, pra për tërheqjen e fondeve nga buxheti i shtetit, për t'i kaluar në llogaritë e institutit dhe mtej në postën shqiptare dhe në banka. Grafiku që instituti ka menduar të zbatoj me qëllim që t'i jepet mundësia që çdo pensionist të arrijë ta marrë shpërblimin brenda këtij viti, është ky.
në datën 21, që do të thotë dita e mërkurë, do të fillojnë shpërblimet dhe do të paguhen. Do të marrin shpërblim të gjithë pensionistët që marrin pensionin e ditës, plus ata persona që kanë marrë pensionin në datën 1 dhe 2. Në datën 22 do të marrin pensionistët që kanë ditën, pasaj dhe ata personat që kanë 2 ditë përmbrapa dhe është penduar që në datën 29-30 shpërblimet të përfundojnë. Duke vijuar me këtë lloj tendence me ditët progresive, ne do ta botojmë grafikun, ai do të jetë i botuar dhe në qendrat paguese me qëllim që pensionistët ta dinë atë punë dhe të shkojnë qetë pa u mërzitur. Kemi biseduar me postën shqiptare dhe kemi rënë dakord që pikat e shpërndarjes pensioneve do të punojnë me dy turne, me qëllim që para dite ato të shpërndajnë pensionet plus të japin shpërblimet për pensionistët e ditës dhe mbas dite ato të japin shpërblimet pastaj për sipas datave të caktuara. Pra, pas orës 3 apo 4 pas dite do filloj shpërndarja. Besojmë që mbas orës 2, 2:30 do filloj shpërndarja për pensionistët e ditëve të tjera. Ata persona që e marrin pensionin në bankë, atyre qysh në datën 20 do të xhirohen automatikisht bashkë dhe do ta kenë të bashkuar bashkë me pensionin në llogarinë bankare. Kam dhe një diçka tjetër që duhet t'ja u shpjegoj pensionistëve, është kjo që nëse një person nuk arrin ta marrë ose nuk ka mundësi ose do të lëvizi, ka shumë pensionistë që lëvizin përfund vitit edhe jashtë shtetit, ai atë ka të hedhur llogarinë e tij dhe mund ta marr kur të marr pensionin e marsit, janarit, shkurtit, domethënë është në të drejtën e tij kur tërheqi pensionin do të tërheqë dhe shpërblimet. Para shikoni që mund të ketë rradh. Si dhe vitet e tjera, natyrisht që do të ketë një farë radhe sepse natyrisht në një ditë shpërndahen 3 ditë. Por sidoqoftë ajo që ne kërkojmë dhe dëshirojmë ta themi është që asnjëri s'ka pse të ketë të shtypet apo të nxitohet për ta marrë, është një shpërblim që do ta marrin edhe natyrisht është në drejtën e tij ta marr kur të doj edhe gjatë vitit tjetër. Tashmë pensionistët janë mësuar me këtë dhe e dinë shumë mirë. Edhe kam pritur mirë, siç e pam dhe nga inserti. Gëzuar, zoti Emini, trajtuam në fillim të insertit, por edhe të kësaj rubrike çështjen e nivelit të ulët kursimit që bëjnë familjet shqiptare për periudhën e pleqërisë. Do t'i lutesha edhe regjis për grafikun numër 2, për të parë edhe në një ecuri të ardhurave nga kontributet e sigurimeve shoqërore që për hir të vërtetës ka pasur një rritje, le të shohim që në vitin 2015 për 9 mujor ka qenë 74.5 miliard lek, ndërkohë që për të njëjtën periudhë të një viti më parë në 9 mujorin e 2016-s kemi 76.9 miliard lek ose 2.4 miliard lek më shumë. Pra, po kontribuohet. Nga ana tjetër, duket sikur është një paradoks i madh. Kemi një nivel të lartë të kontributeve, diku te 24.5% ndaj totalit të pagës, por ajo që marrim mbrapsht është e vogël. Pse ndodh kjo? Atëherë një më lejoni të bëj një saksim, me dëgjova dhe atë insertin tuaj, duhet të bëj një saksim për tregusit. Këto janë tregusit e Ministrisë Financave. Pa diskutim, këto janë kështu, por duhet të bëj një saksim lidhur me tregusin me pjesëmarrjen e popullsisë shqiptare në skemat e sigurimeve shoqërore. Është raport i Bankës Botërore. Banka Botërore në atë raport ka pasur parasysh dhe të gjitha llogaritjet e saj i ka bërë bazuar në numrin e popullsisë të regjistruar në regjistrin e gjendjes civile. Ne kemi një gjë shumë të veçantë, sepse nga rreth 4.4 milion njerëz që janë të regjistruar në regjistrin e gjendjes civile, në Shqipëri janë rreth 2.8 milion. Dhe natyrisht këtu një pjesë e mirë e tyre janë forca jo aktive, sepse janë pensionistë e tjera dhe forcat aktive janë të përgjysmuara. Kështu që natyrisht këtë tregus ka nxjerr ky studim, unë tashti e pash me thënë drejtën, por ajo që duhet të them me shifra konkrete është kjo. Vitin e kaluar, numri kontributësve ndaj forcave aktive, ose forcë popullsisë në moshë pune, numri kontributësve ishte 718.000 dhe forcat e punës janë rreth 1 milion. Dhe numri përfituesve, sa ishin me numri, tashtë? Numri përfituesve është rreth 600.000, po nuk ka lidhje me këtë që po diskutojmë. Ndërkohë që ne presim që në fund të vitit tashti, mbi bazën edhe të dhënave që kemi marrë nga drejtoria e përgjithshme tatimeve, duke pasur parasysh dhe punëtorët e bujqësisë, të arrim rreth 730.000 persona të punësuar, të kontribus kundrejt rreth 1 milion thash që është popullsia, është janë forcat e punës. Kështu që se kemi të nivel të ulët të kontribuesve. Në 3 vitet e fundit, të themi atë që është, ka një rritje të ndjeshme të numrit të kontribuesve, por
Cilët janë faktorët? Po ta shofim dhe si kursim, në total, kemi shumë kontribusi që kontribojnë me paga minimale. Dhe pasaj, natyrisht që pagat minimale sjellin dhe pensione minimale. Pra çështja e evazionit në shumë sektorë, që ti mund të kesh pagë më të lartë, por sigurohesh për pagë më të ulët. Kjo është një lloj evazioni, sepse ka, domethënë, ka shumë raste që konstatohen subjekte që punojnë me dy borderov, i themi ne, ose dy pagesa. Një që e deklarojnë dhe që është me pagë minimale dhe tjetrën pasaj që e marrin forma tjera. Kanë që nuk janë të siguruar fare dhe janë në të zezë. Patjetër që kanë të siguruar. Problemi më i madh është sigurimi, sepse thash që ka një përmirësim të ndjeshëm të luftës kundër evazionit, sidomos këto kohët e fundit. Megjithatë, ekziston, është prezent në biznesin e vogël, është prezent në bizneset në biznesin e madh, është shumë prezent në këto shoqëritë që merren me bëjnë punime me material porositit, që i themi fasone etj. Megjithatë, thash që ka një ndryshim shumë të madh dhe ne shpresojmë që nga viti në vit shqiptarët jenë më të ndërgjegjësuar për të siguruar. Skema ka ju në fuqi, le të themi, reforma e re e pensioneve, shumë debatuar, e konsideruar, le të themi, një sukses nga qeveria shqiptare, e akuzuar nga opozita dhe një pjesë e ekspertëve, e mbështetur dhe nga partneri ndërkombëtar. Cilat janë efektet? Dihet që reforma të tilla kërkojnë rezultatet i presin afatgjatë, do duhet një dekadë, por gjithsesi në një vit ju mund të keni një trend për të parë se cilat do të jenë rezultatet për më tutje? Për te i këtyre çështjeve të përplasjeve politike, tjera, e që duhet të themë është që reforma, në studimet për reformën e pensioneve kanë nisur qysherët, kanë nisur, po themi që në vitin 2005, 2006, tjera, sepse ndërto edhe kjo pjesëmarrje e popullsisë në skemat publike të sigurimit shoqërore ishte një nga nxitjet. Po duhet të themë një tregus që lidhet me çështjen që po diskutojmë sot. Përse shqiptarët nuk ishin shumë optimistë dhe nuk merrnin pjesë në skemat e sigurimit shoqërore. Përjashtuar gjithë faktorët e tjerë, një nga arsyet ka qenë kjo, që hëmë se po marrim një pension që do jetë bazik, do jetë i vogël etj. Që s'na mban, nuk na dhe e gjithçka ishte edhe një gjë, sepse skema ka pasur tavan administrative. Kontributat duhet tavan ishte tavan. Kështu që reforma e re i ka lëvizur këto parametra dhe ka krijuar një gjë. Ka lidhur më mirë kontributet e paguara me pensionin që merr. Dhe kjo është edhe nga sukseset që edhe numri i të sigurorëve është rritur. Faleminderit zot Jemini. Të dashur miq, faleminderit që na ndoqët. Bashkë do të shihemi të mërkurën e ardhshme në orën 15 në Para e Pasuri. Miropafshim.